Bismillahirrahmanirrahim. Filloj me serinë e shkronjave të alfabetit të gjuhës arabe, jemi tek mësimi i 7. Sonte i kemi me radhë tri shkronja të rënda, bad, ba, va. Ba, bi, du. Ba, gji, u. Ha, bi, du. Te, bi, du. Du, ri, be. Te, bi, bu. Ve, si, du. Kemi shkronjën tjetër, shkronja ta. Ta, ti, tu. Ta, zi, gju. Ha, bi, bu. Te, se, ta. Te, ta, bi, ru. Te, pi, hu. Dhe, si, hu. Kemi një shkronjë tjetër, shkronja va. Va, vi, du. Va, hi, ru. Ve, vi, shu. Gje, ti, dhu. Va, si, tu. Gje, vi, hu. E, thi, dhu. Po kaq kishte për sonte. Mos u bëni kalam, ndikoni që do ndaj në në të bëri të bëjtë, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.